Mirë, shkëm të këshënja e fundit, peshqit. Peshqit, 20 vitet e para, ke thamë, për mërë para, do kenë për 20 vitet, dhe këj muaj është muaj më i mirë i mundshëm, 20 vitet që kanë arë, duke pasur parasysh, dhe shumë e rëndësishme, Saturni në këtë shenjë, që jep rëndësi gjërave drejtësisë të peshqeve për gjitha shenjat, se Saturni nuk fal nëse ke bërë hile, ta kthen 10 fish. Atëre peshqit? Peshqit kanë të drejtën e tyre. Drejtësia, drejtësia nuk ka, luma që ka që kanë peshqit. Në ekonomi, në dashuri, në marrë vendime të rëndësishme, në udhëtime. Po të vini re tani, ose të meni statistikë, në lidhje me këto lotarit, janë peshqit. Më të suksesshme. Shumë më të suksesshme. Apo lidhje me jashtë dokumentacione që do kenë, dhe kanë shumë mundësi në lidhje me punën e tyre, do bëjnë ndryshime, nuk do të kuptojnë peshqit se janë pa punë. Janë në i punë nuk ju pëlqen, e kanë gati punën tjetër. Janë në kërkim të i punë, e gjenë atë kuaj atër këtë duan. Dhe është momenti më i mirë, dhe stabilizuar atë. Pra janë, po themi, pak shenjë me fatë, duhet konsideruar që janë shenjë me fatë. Kanë pasur shumë dalë të më dha të fuqishme, stuhira. Po, kanë pasur, për tani, me kënë se ndikimi i këti planeti që ndikon, është aja dhe zheja për arritjet e mëdha që ata do kenë. Ka një farë qetësie ata që janë shenja e peshqve, me thënë të drejtën. Janë të qetë dhe i kalojnë këto dallgët kështu. Po, i kalojnë, e din, shpirti ua di, se si kalojnë, për ballë tjetër që nuk flet. Mirë, nga ana e shëndetit? Nga shëndetit, ato se kanë kaluar janë mirë. Nuk kanë hiç diçka përshësuar për momentin. Dashuria tek peshqit? Peshqit kanë mundësinë dhe rëndësi me virgjëresh, me shigjetar të 10 ditë të dytë dhe me binjak. Virgjëresh, shigjetar, binjak. Kanë ndikime shumë mirë te propozitive. Probleme me këshën kanë për shembull? Probleme kanë pasur, si duket e kanë zgjidhur që ka qenë me akrep 10 ditë. Okej.